Policia e shtetit ka ndryshkuar me gjob disa pronar lokalesh pasi organizonin dasma apo ceremoni mortore në lokalet e tyre në kundërshtim me aktin normativ të ndërmarrë për shkak të situatës së COVID-19. Dy pronar lokalesh në Tiranë janë ndryshkuar me gjob prej 3 milion lekësh secili pasi organizuan dreka mortore. Edhe në Berat, policia ka gjobitur dy biznese me 1 milion lekë secilin, pasi thyen rregulla duke zhvilluar aktivitetin e tyre në kundërshtim me protokollin e sigurisë. Aksioni është zhvilluar edhe në qarqe të tjera të vendit. Masa ndëshkimore janë vendosur edhe në Durrës e në Bulqisë, ku një qytetar është gjobitur me 1 milion lekë pasi organizoi dasmë me shumë të ftuar në oborrin e shtëpisë së tij. Sipas policisë, në të gjitha këto ambiente janë grumbulluar një numër i madh njerëzish, duke u kthyer në një rrezik për përhapjen e infeksionit të COVID-19.